E ftuar e radhës së ditës së sotme është bërë e njohur prej Big Brother 3, në fakt në vitin 2010, ku ajo ishte pjesëmarrëse, u bë e njohur aty për shkak të lojës së saj, për shkak të historisë së dashurisë që përjetoi aty, dhe në fakt nuk e ka humbur asnjëherë vëmendjen e publikut. Çfarë bën ajo sot? Me mua sonte në studion e pasdite në Top Channel është Bertina Mehmeti. Faleminderit. Mirë se erdhe në pasdite. Mirë se ju gjeta ose në sa duhet të them mirë se ju rigjeta. Mirë se na rigjeta, sepse në fakt ti herë pas here rikthehesh në Top Channel në programe të ndryshme. Sidomos kur ka verisi. Kështu që i shijon dhe më mirë ato ndryshime. Nuk e ke humbur vëmendjen e publikut. Çuditërisht jo. Ndoshta sepse ke qenë një personazh shumë simpatik. Sot e dhe mua më bën kaj shumë përshtypje kjo pjesë. Domethënë shumë persona edhe në rrugë edhe pyetja e parë gjithmonë që më bëjnë në momentin që shohin. Se ku të kam parë si shumë? Ku më ke parë, thë? Po diku vërdal nga rruga, nga bloku, i thë. Jo, fityrë e parë shumë, po se di. Okej, Bertina e quam, po për të qenë pak modeste, nuk është se më pëlqen të jem gjithmonë, do më thonë, shiko se unë jem Bertina. Të bëjtë famshme. Po, e urej qendrën e vëmendjes, më thonë të drejtën. Pastaj, do më thonë, njerëzit më mbajnë mend. Sot e kësaj dite dhe unë vërtet habitë, më është për të çuditur. Tani ti sa po the, unë e urrej të jem në qendër të vëmendjes, po pse hyre në Big Brother atëherë? Sepse nuk ishte ton dot vëmendjes po hyre atje. Big Brother ishte një llogari personale, unë sa po isha diplomuar prej Universitetit, Fakultetit Inxhinierisë së Ndërtimit. Meqense më përpara në Big Brother ishin dhënë disa mini çmime në thonjza, domethënë si tip master. Mendova pse jo. Ndoshta nuk jam aq deficiente sa mos të fitoj një mini çmim, thash. Të përfitoje diçka. Po, fatkeqësisht në vitin tonë nuk u dhan ato mini çmime, po mbeta shumë e kënaqur, të paktën me mbështetjen e madhe të publikut. Për mendimin tim ishte çmimi më i madh që mund të fitoja dhe respekti njerëzve, sikurse ju e citua deri më sot është kënaqësi më vete. Përveç kësaj, çfarë fitove tjetër nga Big Brother? Çfarë mbresash të la? A je penduar në ndonjë moment që more pjesë? Besoj që është një eksperiencë që përjetohet një herë në jetë, meqense unë e kam ripërsëritur, po them edhe tek VIP shtëpia e Kosovës. Do të flasim pak edhe për këtë. Nuk ka qenë ajo ndjesi, domethënë sikurse e provon një herë. Është një gjë e përsëritur, duket pak monotone dhe e lodhshme. Big Brother ka patur anët pozitive, ka patur dhe negative. Do thoja që është një luftë e madhe psikologjike për të marrë pjesë në atë lojë, është vërtet e vështirë ta përballosh mbylljen brenda, vetëm 24 orë nën kamera e vëzhguar, të krijosh një jetë normale. Pavarësisht që mësohesh dhe unifikohesh me ato kamera, prapë e ke atë ndjesinë që çfarë mund të mendoj familja ime, si do ta përjetojnë veprimin tim, nëse unë bëj një gabim, nëse si do t'ju dukem, e kontrolloj veten, më paragjykojnë njerëzit. Por pjesa e bukur është pastaj ato momentet me që ndan me pjesëtarët e tjerë, janë eksperjenca vërtet të paharruara. Ke bërë miqësi nga Big Brother? Ka ngelur ndonjë? Po, besoj që ata miq që kanë patur aty brenda i ruaj sot e kësaj dite marrëdhënie. Vazhdoni, flisni. Normalisht nuk takohemi për shkak të mundësive. Sepse ti nuk jeton më në Shqipëri tani, jeton jashtë. Komunikojmë personalisht me Kikën, Aki Kika. Ka qenë një, po ashtu një personaj shumë i dashur. Jetë mirë fatkeqësisht na humbi, nuk e dim nga... Nuk e dini ku është? Duke se është në Amerikë. Por që me shumë të tjerë jo fatkeqësisht. Nuk... ka qenë dhe një po Manala Kazal, ka qenë një goce me origjinë jordaneze, do me thënë gjusëm shqiptare dhe gjusëm jordaneze. Ja, unë këtë vajzë nuk e mbaj mënë, në fakt, nga Big Brother. Sepse ajo është futur ndoshta edhe më mbrapa, dhe nuk ka ndenjur një muaj, po që ka qenë një persona shumë pozitiv dhe shumë i pëlqyer. Nuk e di, e penduar në njëherë që patë një histori dashurie brenda në shtëpisë Big Brother, e quan një minus këtë, apo? Ja, bëj gjithmonë pyetje vetes, do më thonë, a ka qënë... Se e bëra? A ka qënë e nevojshme, do më thonë, pse e bëra? Gjërat kur ndihem bën, nuk është se ka qënë... Nuk ka qënë programuar. Nuk e ka qënë e programuar, dhe aqë më tepër që i dola pak fjallës së familjes. Sepse ata të tanë se mos shkon aty brenda. I të gjohë, se Bertina. Por që gabime edhe bëjmë. Do të që ka qenë një gabim? Sot nëse rikthehem pas, mendoj që do ishte shumë më mirë që të isha... Të isha vetëm. Të isha vetëm. Pavarësisht që dhe lidhja, do me thënë, endezi pak atë pjesën e lojës publicitet, nuk e di, por që
personalisht do kisha preferuar vetë që të isha Bertina, si kurse hyra, ashtu të dilja, por që ndodhi, ndodhi. Nuk pendojmë në asnjë moment, sepse unë jam vetë vetja, atë që ndjeje bëj nuk më bëjmë. Mësojmë nga gjyra që në ndodhi në jetë. Po, absolutisht. E ruan në raportin me Erionin, një loj raportin miksor, apo? Në të vërtet është parimi im që lidhjet kur mbyllën nuk ju rikthem dhe nuk mbaj më kontakte. Nuk mund të ngele, shok, me ishtë të dashme. Dalja aty dhe mos të mbaj më kontakte, qoftë miqësor apo si do që tjetë. Erioni është shumë djali mirë, thjesht është zgjedhja ime që unë kam preferuar ose kam ndjekur këtë linj gjithmonë me jetën time, nuk është skalimi. Të ruash distancën. Le ta kujtojmë pak Bertinën si ka qenë në Big Brother, brenda në shtëpi, me një insert në vazhdim. Je munduar gjithkohës me Bertinën të qenë shoqe në thonjza. Unë shoqe me ty, ka rreminë shoqe unë me ty. Shoqe, po shoqe për hatë, normal se kishe interesin tak. Oh, it's hard for us to whisper on a set up with that old moon above the Mediterranean Sea. Gjëra spontane janë gjithmonë të bukura. Edhe pse nuk e prisja në atë mënyrë. In the meantime, let me tell you that I love you. Buona sera, signorina, kiss me goodnight. Bertina, pas Big Brother ti u futa në një tjetër shtëpi, po, që është VIP shtëpia në Kosovë. Në burgu nëmër 2, thamë. Në burgu nëmër 2, po përse, sa dole nga një burgu të burgu tjetër? Në falë, ai burgu ishte pak sa, si të thuash, të bënte pak për vete nga një arsye shumë domethënse financiarisht ishte shumë mirë. Thash why not? Le ta provojmë edhe një herë. Po kur kam hyrë aty më zhdukur aq e vështirë për ta përjetuar sërish atë mbyllje në kamera. Dhe realisht nëse në Big Brother nuk kam luajtur as me strategji, as domethënë në një moment të vetëm nuk kam menduar për lojën. Aty realisht kam menduar non-stop vetëm për lojën. Se është si ajo pjesa kur i thon, po të nusëroja për herë të dytë. Si ajo nusëroj dhe bë. Kështu që nusërova mirë herën e dytë. Dhe si dole nga kjo? Dole e kënaqur. Pak sa e zhgënjua për mbështetjen, siç ndodhin këto gjithmonë pjesët pjesëmarrja jo kush do fitonte, jo mbështetja, jo me që se mbështetja sërisht e publikut më ka mahnitur. Edhe atje? Edhe aty ka qënë, nuk e di, dhe me thonë, publiku ka qënë gjithmoni dashuruar me personajin. Kjo më bëshu për shtetja. Dhe prandaj them, gjëja që kam fituar, sot e kësaj dite, gjëja më e madhe, më e vyër, është pikërisht mbështetja njërzve dhe respektisht. Ska gjë më të bukur, të shkosh në çdo ambient dhe të gjosh. Dhe të fjalë të mira ose përshëndetje, si do që të jetësh. Dhe kjo është shumë mirë. Megjithatë, pavarësisht gjithë kësaj mbështetjes së publikut, dashamirësisë të tjerë, ti nuk bëre vend në ndonjë televizion, me ndonjë program të ndin, apo nuk ka qenë në prioritetet e tua? Nuk ka qenë absolutisht në prioritetet e mia. Nëse shumë pjesëmarrës e kanë marrë si trampolin për karrierën e tyre, unë e tregova cili ka qenë qëllimi im dhe unë një linjë në jetën time e kisha marrë pak a shumë dhe isha shumë e vendosur që ajo është linja që do ndjek. Sepse ti ke mbaruar inxhinierin mjedisi? Unë kam mbaruar inxhinierin mjedisi, më vonë edhe pas Big Brother, e pas ta e kam nisur në po atë linjë. Ja dole dhe përshat të masterin? Master, hasta la vista më ka masterin. Nuk pata asë njërë mundësin, sepse është pak sa vështirë edhe koha, të menagjër shkohën edhe punë edhe shkollë, pasta edhe ana financiare bënd të vetën normalisht. Dhe tjetra është arsyeja që unë nuk kam preferuar një master, po them në Shqipëri, nuk e di pse nuk më... Doje që ti ke jashtë. Nuk më ndoha jo ide. Dhe në fakt i ke jashtë. E kisha vendosur dhe ato linjën, thash, ose do e iki, ose s'ka. Dhe ike. Dhe ike. Dhe zgjodhe Dubajnë. Po. Po përse zgjodhe Dubajnë? Dubaj ka qënë, do e thënë thjeshtë opcioni parë që më doli. Nuk e mendova dyër. Nuk e di, isha ngopur shumë nga Shqipëria. Me ishte bërë, do e thënë shumë monotone jeta, disi qëftë edhe mënyra se si funksionojnë këto burokracirat e Shqipërisë, realisht më kishin revoltuar, dhe thjesht doja të ikja të ndryshoja ambient,
të kisha njërës të rinjë, të njifja, të kisha eksperienca të reja për vetën, dhe aq më tepër të testoja dhe të eksperimentoja vetën time, dhe më thënë sa aft isha që të arria diçka. Dhe vërtet që ja dola, me thënë të drejtën, po jam e kënaqur. Çfarë bën Bertina sot në Dubai? Së fundmi kam punuar për Mitsubishin, United Electronics, që është një kompani mekanike, inxhinierike, me sistemet e kondicionimit. Dhe është paka shumë fushë inxhinierisë, dhe kjo më bën vërtet të. Dhe është paka shumë fushë jote. Dhe aty zhvillohesh edhe profesionalisht. Është e lehtë puna për një europian në Dubai? Ti ndihesh si një emigrant aty? Në të vërtetë unë kam ndier shumë të vështirë. Domethënë e mendoja gjithmonë me veten time që do ishte një sfidë realisht e vështirë. Mendoja një konkurrencë të egzageruar, rizmalloja më ato të mia sepse jam pak si natyrë pak idealiste, nëse nuk arrija ato gjërat e mia gjithmonë e shty vetë për të arritur maksimumin. Mi po, kur e pash realitetin e preka vetë, pasaj më duk gjia më e thjesht dhe më normale, dhe më thënë që mund të... Po nuk ishte aqe vështirë, nuk ishte aqe vështirë. Okej, vërtet, është fillimi, besoj që për këtë do, nëse dryshon aq më tepër... Edhe lagjën të ndryshosh. Aq më tepër një vend arab, dhe më thënë një kultur tjetër, mentalitetet e tjera, është e vështirë për të përshtatur në fillim. Por që vërtet kam punuar shumë për të arritur diçka. Po jetesa në kuptimin vendasit, se sillen me ty? Në fillim kemi menduar që ndoshta ajo ideja e mbulimit të femrave, jo po duhet të mbulohemi, të vishemi, mos të vishemi si europian, ekstravagante. Pastaj me kalimin e kohës ishte një gjë shumë normale. Dhe gjëja që adhuroj në atë vend është respekti që i bëhet çdo lloj kulture. Domethënë, nëse indianët kanë kulturën e tyre, ata respektojnë për kulturën e tyre. Okay. Nëse kristianët kanë kulturën e tyre, ata ose për fen, ata respektojnë po për fen e tyre, kështu që s'ka diferencë. Mua më pëlqen shumë kjo gjë, po. Pavarësisht që edhe ne si shtet, Shqipëria mbahet ndër vendet paqësore të botës që ne bashkëtojmë me 3 apo 4 fe të ndryshme dhe nuk e kemi të theksuar atë. Dhe nuk është problem. Sepse mendoj ndoshta Arabia Saudite ka shumë të theksuar pjesën e fesë. Apo atë fanatizmin e mbulimit, kurse Emiratet janë komplet ndryshe. Janë më ndryshe. Nuk të është dashur të mbulohesh? Jo, absolutisht. Asnjëherë s'e bësh apo asnjëherë? Të mbulosh flokët e bukur? Është zgjedhje personi, nëse personi do të mbulohet, atëherë mund të mbulohet. Në asnjë moment. Po përsa i përket ushqimit, Bertina? Këtu mos më pyet. Vështirë? Mos më pyet. Të mungojnë këto... Mendoj ato ushqimet e Shqipërisë. Specat e mbushur nga Shqipëria. Ato të mamit. Para se të vije i the mamit, dëgjoma, do të të bëj menun e javës. Pa ardhur ti ndërko duhet ta kesh përgatitur me atë të ndën, merë produktet gjithka dhe unë dua ditën e parë specat të mbushura. Dua peshkun, dua mimi, dua... Dhe më thënë, ushqimi është shumë i vështirë aty. Okej, ka shumë lloj-shmëri, po nuk e ka shijen asnjëherë si ushqimi jonë. Megjithatë ka një pjatë tradicionale që ndoshta të pëlqen apo jo? Asnjëherë? Është vetëm chicken biryani, që e quajnë ata, është një lloj orizi me disa, domethënë pilaf, me pul edhe me fruta të thata, gjë që kombinimi që unë smatoj. Pilaf me pul dhe me sheqer. Edhe me erza për më tepër. Kombinim shpërthyes. Ke menduar të rish përgjithmonë në Dubai? Apo po studion në rrugë të reja, shtigje të reja? Unë jam shumë spontane, me thënë të drejtën. Në jetë nuk bëja asnjëherë kompromis ose plane, sepse e di që planet asnjëherë nuk, të pak të tek mua nuk funksionojnë. Mendoj tani për po them, për një vit ose për një periudhë shumë të shkurtër. Gjithashtu besoj që nuk do t'alija në mes, rrugën që e kam nisur dhe parritur atë pjesën time, do më thonë që gjithmonë e kam si target ose që të shdoj që do t'a qërë dherë në fund. Do t'jesh gjatë në Shqipëri? Do preferoja që të kaloja dhe pushimin, se o ka marrë shumë alli për bregdeti shqiptar, prapë edhe bregdeti aty s'ka lidhje deti me detin tonë, kështu që me zipo presë. Ta shioja të dhërmi, unë. Unë të uroj pushime të mbarë, shumë falemderit. Të kalosh sa më bukur dhe falemderit që ishte shumë kënaqësi të isha sërish me ju. Shumë falemderit. Falemderit, do të shkojmë publicitet.